Të mësojmë t'i psalim Zotit. Emision muzikor i përgatitur dhe moderuar nga Theodor Peci. Për shëndetit të dashur ndjekës, muzik dashës të radios Ngjallja, dhe të gjithë ju, admirues të muzikës tonë bizantine, në emisionin e kaluar, mësuam troparin e odës së 6 nga zbritësorit e Hyllinses, këtë të kremte e lusim sot, në tingull të 4 leqetos. Gjëja me të shmuar, që njerëzimi duhet të tregonte për kaq shumë shekuj pa dyshim që paraqitet në personin e Hyllinses, nënës e Zotit Krisht. Për këtë arsye, mësimi patristik i kushtoi një pjesë të madhe shkrimesh ndëruese ndaj madhështisë së Vigjëreshës Mari dhe veçanërisht kontributit të saj në misterin e mishërimit hyjnor. Emri i saj mendohet se krijohet nga inicialet e emrave të 5 grave të dhjatës së vjetër, dhuratat e të cilave ajo i ngriti në një shkallë më të lartë të shpirtërore. Vigjëresha dhe profetesha Mariam, motra e Mojsiut, përfaqëson bijën e përjetshme, Hyllindësen ton, e cila i profetesoi Elisabetës lavdinë ardhshme të së të rëshenjtë son. Asineta e bukur, gruaja e Josifit të të rëmir, parafiguron nusen hirplot dhe nënën e panusëruar, më të bukurën nga bitë e njerëzve. Modestia dhe porulësia e Rebekës, nënës Jakobit, jehon në thellësi të shekujve porulësinë e Vigjëreshës Mari, të cilën Zoti e ruajti dhe e sjodhi si të bekuar nën gratë për të lindur pa farë në gjirin e saj. Kështu, si dhe një judit tjetër, Vigjëresha shtypi kokën e djalit dhe u dëshmua të ishte një mbrojtje e patrupëruar dhe e pathyeshme e njerëzve. Më në fund, në vend të anës që lindi profetin Samuel, mbështetjen e popullit Izraelit, Hyllindësja e shenjtë lindi shpëtimtarin e Izraelit të ri të hirit. Ana do të thotë gjithashtu hir. Mospasja e fëmijës së profeteshës Ana tregon edhe sterilitetin e zemrave njerëzore, për para shfaqjes së Perëndinjëriut. Ky sterilitet u katalizua në personin e Vigjëreshës Mari, e cila kultivoi në një shkallë të pamatshme moralin hyjnor të virtyteve dhe si hirplot lindi Krishtin, i cili zgjidhi vargojnët e këtij steriliteti. Kështu ajo u bë bashkë shkaktare e shpëtimit dhe e shenjtërimit universal, një parajsë e gjallë, e cila lindi Krishtin dhe ushqen gjithë kishën me hirin e saj. Për ata të cilët nuk patën mundësi të dëgjonin troparin që mësuam herën e kaluar, le ta dëgjojmë edhe një herë të plot. Këtë të kremte lusim sot për sonjën edhe nënën Hyllindëse gjithë hymendësit. E një trokis një praduar të, dhe lavdëroni Zotin që lindi preja saj. Në emisionin e sotëm, do të mësojmë troparin e odës së 7 nga zbritësoret e Hyllindëses, nuk u faleshin krijesave hyjmendësit në tingull të 4 leqetos. Himni sotëm i përket llojit himnografik të zbritësoreve. Zbritësoret janë himnet të kishës së krishterë ortodokse që psalen gjatë shërbesës së mëngjesorës. Prejardhja e tyre vjen nga fakti se në kohët e vjetra, psaltët zbrisnin nga fronet e tyre dhe i këndonin këto himne në mes të kishës. Kjo traditë e vjetër pra këndimi i zbritësoreve në mes të tempullit, sot është zhdukur. Zbritësore
janë irmoset e kanoneve të festave zotërore dhe hyllindësore. Nëse psalet i gjithë kanoni, atëherë në fund të çdo ode, irmos i psalet sërish si zbritësore. Nëse nuk psalet i gjithë kanoni, atëherë zbritësoret psalen të gjitha së bashku, pasi të lexohet sinaksari. Nëse nuk kemi të një shërbese kremtuese, atëherë mund të hiqen të gjitha odat, përveç dy të fundit, pra odës së 8, e cila këndohet pas sinaksarit, dhe oda e 9, e cila psalet pas madhërimeve të hyllindëses. Zbritësoret ndahen në dy lloje përsa i përket melodisë. Zbritësoret e shpejta, të quajtura irmologjike të shpejta, dhe zbritësoret nga dalta, ose ndryshe irmologjike të nga dalta. Të gjitha zbritësoret janë përfshirë në një libër të veçantë me shkrim musikor bizantin, i quajtur irmologjo. Në traditën e sotme musikore, përdorim zbritësoret e nga dalta nga Petro Peloponezi dhe ato të shpejta nga studenti ti Petro i Bizantit, të cilat u përpunuan pak më vonë nga Joan Protopsalti. Për para se të psalim himnin që kemi përsëritur për sot, le të lexojmë tekstin e tij. Nuk u faleshin krijesave hymendësit, po krijetarit lart, dhe kërcënimin me zjarr. E shkelën me trimëri, psalnin me brohori. Zot, lavdim më ty, o Perëndi i jetërve, ti je vetëm i pekuar. Për ta përvetësuar më mirë tekstin e këtij himni, le ta dëgjojmë edhe një herë të plot. Nuk u faleshin krijesave hymendësit, po krijetarit lart, dhe kërcënimin me zjarr. E shkelën me trimëri, psalnin me brohori. Zot, lavdi më ty, o Perëndi i jetërve, ti je vetëm i pekuar. Për para se të mësojmë pjesën e sotme muzikore, do të duhet të kemi parasysh faktin se të këndosh nuk do të thotë thjesht të formosh disa tinguj, por këndimi është një gjuhë muzikore që ka gramatikën, shenjat dhe rregullat e saj. Meqense mësimi ynë është i formës praktike dhe thjesht mësojmë ti psalim Zotit përmes dëgjimit, do të duhet të jemi të kujdesshëm dhe të respektojmë disa prej kriterëve kryesore gjatë psaljes. Së pari të qëndrojmë drejt, të lirshëm dhe me trupin pa kontraktime. Së dyti, të shqiptojmë sakt dhe pastër tekstin poetik, dhe njëkohësisht të kemi një diksion të pastër dhe të qartë të fjalëve. Së treti, të ekzekutojmë sakt vijën melodike, e cila përbëhet nga tinguj të ulët, të lartë, të gjatë apo të shkurtër, brenda një tempi të shpejtë, të ngadalt ose shumë të ngadalt, duke i dhënë pjesës karakterin përkatës. Përgjithsisht, himnet tona kanë një karakter të dyfisht, siç është ndjenja shpirtërore e harmolipit, pra e gëzim hidhërimit. Së katërti, nevojitet interpretimi me ndjenjë himneve, duke i përjetuar mesazhet e mëdha teologjike dhe shpirtërore që ato përcjellin. Le të psalim himnin që kemi përzgjedhur për sot, i cili është kompozuar në tingull të katërt leqetos diatonik. Nuk u faleshin krijesave hymendësit, po krijetarit lart, dhe kërcënimin me zjarr. E shkelën me trimëri, psalin me brohori, Zot lavdi më ty, o Perëndi i jetërve, ti je vetëm i bekuar. Le ta dëgjojmë edhe njerë himnin që sapo psalëm
nga fillimi deri në fund. Nuk u faleshin krijesa vej me dhesim, po krijetarit lart dhe kërcenimin me zjar. E shkelën me trimër i psalin me brohori, Zot lavdime ty, o Perëndi i jetërve, ti je vetëm i bekuar. Për ta përvetësuar më mirë himnin që sa po dëgjuam, le të fillojmë ta mësojmë frazë pas fraze, prandaj le të fillojmë me frazën e parë. Nuk u faleshin krijesave hyjmendësit. Nuk u faleshin krijesave hyjmendësit. Le ta dëgjojmë edhe një herë këtë fjali muzikore. Nuk u faleshin krijesave hyjmendësit. Më pas kemi frazën, po krijetarit lartë. Po krijetarit lartë. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. Po krijetarit lartë. Fraza që pason është dhe kërcënimin me zjarë. Dhe kërcënimin me zjarë. Le ta dëgjojmë edhe njerë këtë frazë muzikore. Dhe kërcënimin me zjarë. Më pas kemi frazën tjetër, e shkelën me trimëri, psalin me brohori. E shkelën me trimëri, psalin me brohori. Le ta dëgjojmë edhe njerë këtë fjali muzikore. E shkelën me trimër i psalin me brohori. Më pas kemi frazët shkurtër melodike, Zot lavdimë ty. Zot lavdimë ty. Le ta dëgjojmë edhe njerë këtë frazë. Zot lavdimë ty. Dhe më pas kemi frazën O Perëndi i jetërve. O Perëndi i jetërve. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. O Perëndi i jetërve. Dhe më pas kemi frazën për mbyllëse të troparit ton, Ti je vetëm i bekuar. Ti je vetëm i bekuar. Le ta dëgjojmë edhe një herë këtë frazë përmbyllëse. Ti je vetëm i bekuar. Për ta përvetësuar më mirë këtë himn, le ta dëgjojmë edhe një herë të plot. Nuk u faleshin krijesave hyjmendësit, po krijetarit lartë dhe kërcënimin me zjarë. E shkelën me trimër i psalin me brohori, Zot lavdimë ty, o Perëndi i jetërve, ti je vetëm i bekuar. Ky pra ishte himni që kishim përgatitur për ju dëgjues muzik dashës të radios son. Shpresoj ta keni mësuar sa të pak, edhe pse brenda këti intervalit të shkurtër kohor. Nëse dëshironi, ta përvetësoni edhe më mirë këtë himn, ose himnet e më parshme, mund të na ndiqni në kanalin e YouTube, tek profili i Radio Ngjallja, dhe konkretisht në playlistën me emrin e emisionit ton, të mësojmë ti psalim Zotit. Ky pra ishte edhe emisioni për sot. Miru dëgjofshim në emisionet e ardhshme. Dëgjuat emisionin të mësojmë ti psalim Zotit.